Gjendja në arsim nuk është e mirë. Po nuk është në atë gjendje të cilën duhet të acceptojmë së pat. Por, me qënë se kjo fush reflekton zhvillimet hofshme të shoqërisë në përgjësi, atëherë nuk është e pakt edhe nuk është e tepërt që kuvendi i ri i 6 tetorit i dalën nga zgjedhjet e kësaj date, të bëjnë një rezolut të veçantë për çështjen e arsimit. Çfarë më thonë ajo rezolut? Kjo do të thotë që kjo rezolut me pëlqimin dhe pajtimin e gjithë krerëve të partive politike, kjo do të thotë se do të jap fuqi ministrit të ri që të bëj hapa dhe veprime të tilla, të cilat kolegët e mi më shumë unë ndoshta pse ka qenë fillimi, mundohem me pasin i fundit edhe unë kisha me pas një presion për i partisime, por me qenë se rrethanat kur unë kam qenë ministër, që do të themi më vonë sigurisht, kanë qenë pak më ndryshe. Dhe në qovë se merret parlamenti me çështjen e arsimit si prioritet të skajshëm edhe serios, atëherë do të kemi shpresa që do të fillojmë ta marrim arsimin përsëri, ngritet në kam, të ecë më tutje, edhe të kemi një arsimin të shëndetshëm.